Paraditja e 6 qershorit ishte festa e Gramshit, kur kryeministri dhe njerëz kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë Sali Berisha prezantoi deputetët që garojnë dhe në rang qarku. Të gjithë gramshitët e entuziasmuar mbështetën me gëzimin e tyre kryeministrin, i cili premtoi në 4 vitet që vijnë një gramsh të shndruar në epiqendrën e punësimit, pasi filluan punimet për kaskadën e Devollit. Por përveç kësaj kaskade, janë edhe 14 hece të tjera që do të ndërtohen. 4 vitet që vijnë gramshi shndrohet në epiqendrën e madhe e punësimit. Pasi filluan punimet nga giganti botës në ndërtim në hidrocentraleve Statkrafti Norvegjisë për kaskadën e Devollit. Janë 14 hidrocentrale tjera, 6 nga të cilat në lumën e Kukurit dhe në lumej të tjerë dhe burime ujore të Gramshit. Të gjithë ata të cilët do të investojnë në malet e Kukurit, në malet e Lenies, do kenë një regjim 7 vite pas një taks. Zonja dhe zotrin, Irena Progni. Kandidatja e Partisë Demokratike Irena Progni, gjatë fjalës që mbajti, ju drejtua gramshëtëve me premtime dhe projekte që ajo do t'i realizojë ato pasi ata t'i kenë besuar votën më 23 qershor. Ne ulëm taksat me taksën e sheshtë në 10%, bëm të mundur që një biznes të regjistrohet në një orë nga 40 ditë që ishte më parë. Hoqëm taksat për makinerit dhe impute gujësore. Së shpejti do të kemi impiantin e përpunimit të mbetjeve urbane për Gramshin, një investim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kompanitë më dha nuk mund të rezistojnë mundësisë për të investuar në Shqipëri, ndaj u bë mundur që ne të kemi investime miliarda dollarësh. Dhe këtë realitet e prekni ju, sepse mira vende pune po hapen nga këto investime në Gramsh, të cilat vite më parë asgjë mund të mendoheshin. Por nëse ne do të rrisim taksat si që thotë Edi Rama, do të humbasim këtë mundësi për punësim në Gramsh dhe në të gjithë vendin. Edi Rama rriti me 300% taksat në Bashkinë e Tiranës. Kur qeveria e ndaloi, ai protestoi duke kërkuar të rrisë më tej taksat. Ky është modeli antipunësim. Fitore përpara. Pas prezantimit të kandidatëve nga ana e kryeministrit Berisha, Irena dhe stafi i saj menjëherë nisën rrugën për të vazhduar takimet në drejtim të komunës Pishaj. Takimi i parë u zhvillua në fshatin piktoresk të Lirasit, ku Irena u premtoi banorëve një urë të re, pasi pasarela ekzistuese është e vjetëruar dhe me rrezik për banorët. Kam filluar fushatën time jo me takime të mëdha, por e kam filluar me çdo banor të qytetit, me çdo banor të fshatit dhe të komunës, dhe Lirasi është në planin tim të punës për ta vizituar për së pari, për të parë se kush janë problematikat e zonës, cilat janë shqetësimet e këtyre banorve. Padyshim që gjatë kësaj kohe un kam folur me disa nga këta banor. Problemi kryesor i këtyre banorve është kjo urë në cilën ne po ecim. Gjithashtu është dhe mbrojtja e tokës nga gryeriet, që fillojnë që në fshatin Bardha ja atje sipër, ku është ndërtuar hidrocentrali deri këtu në Liras. Fshatrat tona janë të orientuara drejt blegtorisë dhe drejt bujqësisë. Mendoj që edhe fokusi i tyre do të jetë puna individuale me fermerët për nxitjen e fermave të vogla, të mesme dhe jo vetëm. Fillimi i ndërtimeve të hidrocentralit bën që nga viti 85 ka privuar gjithë zonën për zhvillimin e mbështetjes së saj. Kjo ka bërë që edhe ky fshat, po edhe disa fshata të tjerë, investimet kanë qenë fare të pakta. Për shkak se nuk ishte përfunduar studimi me ndërtimin e hidrocentralit të banjës. Meqense ky studim ka përfunduar, disa fshata kanë marrë ujin e pishëm nga puset të çpura në fshatin e Lumit të Holtës. Por nga ndërtimi i hidrocentralit, këto puse mbyten dhe dele domosdoshme ndërtimi i një ujësjellësi të ri. Aktualisht në Gramsh ka ujë të mjaftueshëm jo vetëm për qytetin e Gramshit dhe fshatat përreth, por edhe për të gjithë zonën e Luginës së Holtës. Kështu që gjatë këtyre 4 viteve, ashtu siç ka premtuar edhe kryeministri Berisha, furnizimi me ujë të pishëm i të gjithë banorëve në çdo skaj të Republikës, edhe në këtë fshat do të jetë prioritet ndërtimi i ujësjellësi për furnizimin me ujë të pishëm për fshatin Crunj, Driz, Cingar Poshtë, Gjogjavin, Kotor dhe Liras.
Problemet e qëndësishme të fshatit Liras, të cilat Irena i shënon në bllokun e saj, janë një ujësjellës si ri, një sistem i koordinuar për mbrojtjen e tokave me argjinatura, qendra shëndetësore, rikonstruksioni i shkollës dhe sistemi i rrugëve të brendshme të fshatit për kalimin e mjeteve automobilistike. Këto ishin ato pak kërkesa jetësore, çka diskutuan dhe i kërkuan banorët e Lirasit, deputete së ardhshme të Gramshit. Ata i premtuan Irenës se votat e tyre më 23 qershor do të shkojnë për të dhe projektet e forces politike që ajo përfaqëson. Ne e shohim se çfarë është bërë. Ne e shohim kudo rrugë të ndërtuara, kudo tunele të ndërtuara. Gjithashtu shikojmë më afër edhe këtu rreth nesh që na erdhi asfalti që asnjëherë nuk e kishim parë. Por a ka punë për të bërë për fshatin ton? Këtë mandatin e ardhshëm me zonjën Irena, ne kemi besim të plot që do ta zgjidhim, do të na gjejmë, të gjejmë një zgjidhje që makinat, mjetet tona të mos enden në rrugët për te i fshatit, po të venë në borët e shtëpive tona. Në itinerarin e rrugës së sapo inauguruar Dris Bardhaj, Irena u ndal në fshatin Kotor, ku u prit nga banorët të cilët diskutuan gjatë për problematikat dhe shqetësimet e tyre. Banorët e Kotorrit i kërkuan Irenës që pasi ajo të mandatohet për t'i përfaqësuar ata në parlamentin e ardhshëm, duhet të rindërtohet kanali Vaditës me një gjatësi 5 kilometrash apo ndërtimi i një kopshti për fëmijët e tyre. Fshati Kotor ka patur probleme edhe me energjinë elektrike për shkak të amortizimit të transformatorit, shqetësime të cilat Irena u zotua përpara banorëve se do të marrin fund një herë për gjithnjë. Ndërsa rruga e re që kalon për anësh fshatit Kotor tashmë shijohet nga të gjithë. Përveç se gjana të mira se gjatë tjetër. Kush ka pa keq nga rruga? Për mjetet mirë, për çdo gjë mirë. Për të ardhurat mirë. Është bërë shumë e mirë, jo për mua, po për gjithë këtë zonë këtë. Se ka qenë një rrugë që do kaloj aty lumit anë. Edhe do e 4 orë dhe nga e Bardhani shkoje në Driz. Edhe do ngelet anë tani, shkëlqyshëm. Troj qeveria që e ka bën. Në vijim të prezantimeve, Irena dhe stafi i saj u ndalë në lagjen Qerret, në afërsi të Gramshit, ku njo nga afër me problemet që i shqetsojnë banorët. Një problematik që parashtruan banorët e Qerretit është vaditja për tokat dhe të mbjellat e tyre, po ashtu ristrukturimi i sheshit kryesor, sistemimi i rrugëve të brendshme dhe përfundimi i kanalizimeve të ujrave të zeza. Vi këtu sepse dua të dëgjoj çdo banor të Gramshit. Ta dëgjoj me vëmendje, ta dëgjoj me respekt, të dëgjojmë njëri tjetrin dhe un jam këtu jo të punoj 10 ditë para, po të punoj për 4 vitet e ardhshme. Kryesoria është që neve ta nxjerrim vetë lekun, mos i kërkojmë shtetit punë shumë, se jemi edhe si vetë punësuar se kemi tokë. Flasim edhe qesht, po ne duam ndihmë nga shteti. Nuk do të lloj fare, nuk më thot marr çdo të far gruri. Merë farë gruri, i del elp. Merë misa, i del pakokra. Merë i laset, njëri me të kënjere, njëri me i zetë 2000 lek, djetë atë me 35. Si mas nga ketë që ka veshurej. Ketë kontot nga shteti. Farë rave, ju them, që është prioritet dhe konsideroj edhe prioritet timin jo vetëm të programit të Partisë Demokratike për 4 vitet e ardhshme. Për komunat krahas rrugëve të reja, Irena është zotuar se do të ketë investime thelbësore për çdo fermer në bazë të projekteve konkrete. Do të ketë jo vetëm mbështetje për intensifikimin e sasisë së prodhimit të vreshtave, drithrave dhe perimeve, por do të ketë një kujdes të vazhdueshëm për tregjet e këtyre prodhimeve. Pas përfundimit të takimeve me banorët e komunës së Pishajt dhe me fshatrat përreth, Irena pritet në sheshin e qytetit të Gramshit nga simpatizantë të rinj të forumit rinor të Partisë Demokratike, me të cilët ndau disa momente të gëzueshme dhe biseda të lira. Mbrëmja nga pika turistike, nga balkoni i qytetit, shfaq një Gramsh të bukur që mban ëndrat e së ardhmes.